Këtë të shtunë, luajtjava e 4-të e kampionatit shqiptar të vajzave, mes ndeshjeve spikati derbi Partizani Tirana. Ndonë se ishin të kuqt që kaluan në avantazh në minutën e 10, me anë të Taullaj, skuadra nuk arriti të triumfoj në fund. Vajzat Bardhe Blu kundër përgjigjen me njëherë, duke barazuar shifrat në 1-1 me anë të Jehona Qoka, e cila brenda 7 minutave shënoj dhe golin e dytë personal. Në fraksionin e dytë, vajzat e kampit të kuq barazuan rezultatin, me anë të një goditje dënimi, dhe Nada Loçi përfitoi nga hapësira që i lan kundërshtarët. Kur mendoje se gjithçka po përfundonte në barazim, Regina Amanxhalaku u tregua e vëmendshme dhe shënoi golin e tretë në minutën e 94 për Tiranën. Pas përfundimit të ndeshjes, trajnera e Bardhe Bluve tregoi për Vision Plus rrugën e ndjekur deri në fitoren e derbit. E kishim përgatitur shumë mirë, ndihej në fakt edhe emocioni nëpërmjet gocave, si nga ekipi i Tiranës dhe nga Partizanit. Është një nga momentet më të bukura, jam shumë e lumtur që arritëm fitonim 3 pikët, pasi ndeshja u bë pak e vështirë, ekipi u mbyll mbrapa, sulmuam me shumë forca në sulm. Jona Coka, një nga protagonistet e ndeshjes, theksoi objektivin e ekipit për këtë sezon. Derbi ka atë madhështinë e tij, është ndeshja një ndër ndeshjet më të veçanta të kampionatit. U futëm fush për 3 pikë dhe e morëm atë. Padyshim që jam e lumtur për dy golat, po akoma më e lumtur për fitoren. Si çdo ekip, synimi është titulli kampion dhe kupa, të jemi sa më pranë trofeu, deri tani jemi me ritmet e dura. Nga kampi Partizani, trajneri u shprehi i kënaqur për performancën e vajzave, duke thënë se ekipi i mungonte vetëm fati. Përveç se fatit të penalizohesh në sekondat e fundit, vetëm fati është ai që bëri diferencën. Gjithsesi, sot vërtet u argëtova me atë çfarë pash nga gocat, nga dyja, edhe nga Tirana dhe nga Partizani, uroj sukses e Tiranës në vazhdimsi. Patjetër dua të falenderoj edhe gocat e mia që vërtet sot më bën të ndihesha shumë i vlerësuar për ato që ne bëjmë bashkë çdo seancë tërvitore. Vajzat Bardhe Blu vinin në këtë sfidë pas një fitorie shumë të rëndësishme në transfertën fjerake, ndërsa ekipi Partizanit mori një fitore në Korçë.